Ritëm t'jashtë zakonshëm, besoj që vetë Italia nuk pajtohet madhe me rezultatin që ishin disavantazh. Unë thash dhe pak që pa që nuk më pëlqeu tërheqja e Anglisë, sepse Anglia nuk dit luaj futbol në braba, Anglia dit luaj futbol para. Dhe edhe vetë goli i realizuar t'jep drejtën që besoj që Anglia ka pasur një tërheqje. Edhe çfarë na tha Driloni, tha që Italia ka qenë gjithmonë në kërkim të golit dhe besoj Anglia ka pritur atë kundërsulmin vrastar që të shënonte golin e dytë. Por futbolli është kapriçës, të ndëshkon atëherë kur ti mendon që e ke situatën në kontroll.